Tun miq, sot është rodha që të bëjmë fjalë për një analist tjetër të rodhës. Është fjala për analizën e moderimit apo moderation analysis në anglisht. Moderimi ndodh kur marrëdhënia ndërmjet dy variablave varet nga një variabël e tretë dhe kjo variabël e tretë pra quhet variabla e moderimit apo thjesht moderatori. Dhe bazohet në analizën e regresionit të shumëfisht. Edhe kjo analizë si të tjerat mund të bëhet thjesht në SPSS, sidomos për sot përmes shtesës së procesit të ndruhajës, e cila pra mund të instalohet si plugin. Ok, atëherë për të bërë analizën e moderimit, unë kam një shembull tjetër të veçantë sot, të cilin me siguri e kemi përdorur në një video të mëhershme. Atëherë, ideja e këtij hulumtimi është në këtë mënyrë. Ne supozojmë se vlera e perceptuar e konsumatorëve është fjala për vlerët online fillimisht. Supozojmë se kur konsumatorët bëjnë vlerë online, ata bëjnë sepse ekziston një vlerë që perceptojnë nëpërmjet vlerës online. Dhe kjo vlerë e perceptuar e konsumatorëve ka një ndikim në dobitë e perceptuar të vlerës online. Pra, konsumatorët bëjnë vlerë online sepse perceptojnë sepse ka disa dobi. Mirë po, supozojmë se kjo marrëdhënie ndërmjet tyre do të forcohet nga motivet e vlerjes, pra nga motivimet se përse konsumatorët blejnë online. Dhe zakonisht kemi dy lloje të motiveve, të cilat i kemi përdorur në këtë hulumtim, janë motivet hedonike dhe motivet utilitare. Pra hedonike dhe utilitar janë shopping motivations. Dhe këtu kemi dy modele, do testojmë dy modele të veç. Ky model është i bazuar në shablonin e Hayesit, pra në këtë formë është modeli me numër ne, cili pra tregon se variabla tregon efektin e variablës x nëpërmjet në y dhe kemi variablën e moderimit apo pra moderatorin që ndërhyn apo ka një efekt e cila shpjegon marrëdhënien ndërmjet këtyre dy variablave. Pra, në këtë mënyrë edhe ne kemi. Fillimisht do të shohim se çfarë ndikimi kanë motivimet hedonike, që faktikisht për këtë shembull do të testoj vetëm njërin model. Dhe motivimet hedonike janë motive të cilat shpjegojnë se pse konsumatorët blejnë online. Faktikisht janë motive të cilat kanë të bëjnë me dëshirat dhe relaksimin, pra për arsye relaksuese, për arsye të ndryshme të cilat sjellin argëtim dhe qejf. Këto janë pra hedonike, kurse motivet utilitare janë motive të cilat kanë bëjnë më shumë me nevojën dhe lehtësinë e blerjes. Pra, janë dy lloje, hedonike janë blerje për qejf dhe utilitare janë blerje për nevojë. Dhe ne pra do të testojmë këtë modelin. Vlera perceptuar konsumatorëve ka një ndikim në dobitë e perceptuar vlerës online dhe kjo marrëdhënie do të forcohet, pra do të ndërtohet, do të shpjegohet më mirë nga motivet e vlerës hedonike. Ky është modeli të cilin do ta testojmë ne sot. Ok, fillimisht ne kemi bërë një analizë faktoriale për këto tre variabla dhe disa prej pyetjeve i kemi larguar në fund të analizës faktoriale dhe pastaj kemi gjetur mesatarën për secilën prej këtyre pyetjeve. Atëherë për të bërë analizën e moderimit, shkojmë te menyja Analyze, Regression edhe Process. Përsëri thash, po ju përkujtoj që kjo shtesë, pra kjo si të them plugin e hajisit mund shkarkohet nga veprimi i ati, por të cilën do ta shpërndaj edhe në përshkrimin e kësaj videoje, dhe klikojmë këtu. Ok, atëherë procedura është e thjeshtë. Pra, vlera perceptuara konsumatorëve ishte variabla e parë, e cila shpërngulet ke X variable. Dobit e perceptuara të vlerës online është variabël e varur dhe hedoniki do e marrim moderatorin e parë, do shpërngulim te moderator variable W. Modeli është modeli me numër 1. Në qoftë se ndërtoni ndonjë model tjetër, atëherë në bazë të shablonit
të cilin e kam përshkruar më herët, atëherë duhet të zgjedhë edhe modelin e tillë. Te options në këtë rast nuk ka nevojë për ndonjë përzgjedhje, prandaj ne mund të shkojmë direkt me OK. Dhe të shohim se si do na dalin rezultatet. Dhe ja, ku i kemi rezultatet. Ok, atër, këtu kemi variablen e varë, pra dobit e perceptuar të blerës online, dhe këtu kemi variablat cilat ndikojnë në to, pra. Blera perceptuar e konsumatorve ka një efekt signifikant në dobit e blerës online, por shtu edhe moderatori, pra motivet e hedonike të blerjes kanë një efekt i cili po ashtu është signifikant, sepse është më i vogël se 5%, kanë një efekt signifikant në dobi të blerjes, dhe në ndërveprimi i blerave të perceptuar me motivimet hedonike, është kalkuluar në këtë pjesë, pra interaction, i bjen që VPK her hedonik, dhe kemi ka dalë kjo në një vlerë. Pra cila po ashtu është signifikante, dhe kjo nënkupton që motivet hedonike janë një moderator i suksesshëm, pra një moderator signifikant i marrëdhënies ndërmjet vlerave të perceptuara të konsumatorëve dhe dobive të perceptuara të blerjes online. Dhe kjo tabelë mund të mirret bartet edhe në Word, pra kjo është ajo rezultati i saj. Pra këtë thjesht është një përshkrim e asaj se çka është interaction one, pra paraqeten VPK her hedonik. Dhe këtu pastaj janë dhënë edhe detajet e tjera të analizës. O square, edhe pse është e ulët përsëri, është signifikante, por megjithatë vlera beta është vlerë jo edhe ulët, dhe është e pranueshme. Dhe këtu janë dhënë edhe efektet për tri raste, në rastin me minus, në 0 dhe pastaj në rastin plus. Ne këtë analizë mund ta paraqesim edhe grafikisht. Unë do e paraqes përmes një faili të Excelit të cilin mund ta shkarkoni nga veçfaqja këtu. Dhe do ta shohim se si mund paraqitet grafikisht. Kjo mund bëhet po ashtu edhe në SPSS duke e konvertuar përsëri variablen moderatore, do të thotë hedoniki duke konvertuar në variabël nominale. Megjithatë, me që ky lloj faili i Excelit, të cilin po ashtu linkun për shkarkim do ta lë në shënimin e videos, është mjaft i dobishëm për të vënë një numër të ndryshëm të analizave, dhe në mënyrë më të thjeshtë dhe më shpejt mund ta paraqesim përmes këtij faili pa pasur nevojën e SPSS. Atëherë variabla jone e pavarur është vlera perceptuar e konsumatorëve. Moderatorin e kemi motivet hedonike, që do shkruaj vetëm het, kurse vlera variabla e varur ishte dobitë perceptuara të blerjeve online. Ok, te independent variable të do i bartim vlerat e regresionit, koeficientit të regresionit, pra janë këto vlerat cilat janë paraqitur këtu. VPK-ja është .46 Ramon, moderatori është në pikë 14.08, dhe ndërveprimi është pikë 22.07. Intercept mjafton të jetë kështu. Dhe mund të shohim se ekziston pra një lidhje moderuese, pra motivet hedonike janë një moderator i kësaj marrëdhënie, siç mund të shihni këtu jepet edhe shpjegimi, pra variabla motivet e vlerës hedonike e forcojnë marrëdhënien pozitive ndërmjet vlerës së perceptuar të konsumatorëve dhe dobitë perceptuara të vlerës online. Këtë mënyrë kjo thjesht mund bartet me copy paste në Word, dhe është një paraqitje më e qartë grafikore e cila e ndihmon lexuesin që ta kuptoj më lehtë në qoftë se ndërveprimin e moderatorit, pra në qoftë se moderatori është apo jo signifikant në këtë marrëdhënie, në qoftë se e shpjegon apo jo marrëdhënien ndërmjet dy variablave të tjera. Ok, atëherë videoja jonë përfundon me kaq,
Shpresoj po ashtu që t'ju ndihmoj edhe kjo video. Kalofshit mirë.